Dashur miq, ja ku takohemi edhe sot tek emisioni Porta e agjeruesit, aty ku si zakonisht siç kemi paralajmëruar do të trajtohen tematike të cilat do të na ndihmojnë për të ngritur vetdijen tonë, për të pasur besim më cilësor. E sot do të flasim për një çështje që është shumë e rëndësishme ta njohim, është fjala për pasimin e egos në praktikën fetare, se sa është e rrezikshme kjo dhe se si duhet të jemi më korrekt në zbatimin e duhur të fesë, do ta kuptojmë nëpërmjet bisedës që do të zhvillojmë sot me Hoxhën Arsim Morina. Mirë se vjen Hoxhë. Mirë se gjej. Atëherë Hoxhë, është e qartë që në fe pasimi i egos është i qortuar, por çka nënkuptojmë me pasimin apo me inkuadrimin e egos në praktikën fetare? Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht ju dëshoj juve dhe gjithë ata vëllezër dhe motra që na dëgjojnë neve mbrapa ekranit, ju dëshoj një Ramazan të bekuar. Inshallah Zoti gjithë ato punë të mira të cilat ne përpiqemi që të bëjmë gjatë këtij muaji, gjithë atë sakrificë dhe gjithë atë adhurim, inshallah Zoti na pranon. Dhe lutim Zotin xhaleshan që vërtet jetë një Ramazan në të cilin ne do ta ndryshojmë vetveten tonë. Ajo gjëja e cila kërkohet nga ne që më së shumti ta ndryshojmë është ta ndryshojmë karakterin ton, ta ndryshojmë atë anën e brendshme, ta kemi një karakter të kalitur në mënyrën më të mirë, nga se edhe kjo është ajo objektiva kryesore e Ramazanit, që ne vërtet të jemi njerëz të devotshëm, që të jemi njerëz të përkushtuar ndaj Zotit xhaleshanuhu. Patjetër se gjëja kryesore për të cilën besoj që edhe është më e vështira që ne ta mposhtim dhe që të triumfojmë karshi saj, është pikërisht ajo egoja jon. Nga se lehtë është në aspektin material që t'i braktisim disa gjëra, që të heqim dorë nga disa gjëra, kurse nga ajo e cila është e brendshme dhe nuk shihet dhe nuk vret vërtet është shumë e vështirë. Andaj çdo njeri ka ego, parasysh se kjo është e lindur me njeriu, edhe është duhet kuptuar si diçka shumë e mirë, si diçka shumë e nevojshme. Mirë, po në momentin kur ego fillon dhe merr kahje të lakuar, fillon dhe në atë mënyrën që fillon dhe të imponohet ego ndaj gjitha atyre citateve hynore, atëherë kjo është ajo që në përgjithësi Zoti xhaleshanu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kanë qortuar. Andaj ego është e natyrës së njerëzit, është gjë normale që njeriu të ketë ego, që ta tregoj veten e tij, që ta tregoj personalitetin e tij, që ta tregoj dijen e tij, që ta tregoj ndikimin e tij. Mirë, po në momentin kur egoja e tij e shpije në rrugë të gabuar, shpije larg udhëzimit, te kalon arsyen? Te kalon arsyen e çdo gjëje, arsyen e fesë, arsyen e jetës, arsyen e familjes, atëherë domethënë atëherë është problematike. Andaj ne duhet përpiqemi, ne duhet synojmë, sidomos gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, që sadopak të mundohemi që ta kalitim moralin ton, karakterin ton, edhe egon ton, e cila është shumë e nevojshme. Dhe sa është i rrezikshëm Hoxh pasimi i egos në fe? Është i rrezikshëm parasysh se ne megjithatë quhemi musliman. Fjala musliman do thotë se ne i dorëzohemi konceptit hyjnor, i dorëzohemi asaj platformës të Zotit xhaleshanuhu. Në momentin kur njeriu e shfaq një lloj rebelizmi, edhe sikurse nuk i pëlqen ajo që ka caktuar Zoti xhaleshanuhu, ajo që ka vendosur Zoti xhaleshanuhu, dhe don ky që të bëj diçka tjetër ose don që të manifestoj diçka ndryshe ndaj asaj, atëherë kjo është domethënë është rrezik. Parasysh se kemi të bëjmë me diçka e cila është udhëzim dhe kemi diçka e cila është ego, është diçka domethënë që njeriu andin kjo është vetvetja ime dhe unë kështu të kam dëshirë që ta kuptoj fen, kështu të kuptoj agjërimin, kështu të kuptoj lëmoshën, kështu të kuptoj kët. Jo, ne i themi parasysh se çështja fesë, domethënë është çështje e prerë nga ana e Zotit xhaleshanu. Allahu ka dhënë udhëzime të qarta, ka dhënë norma të kapshme, ka dhënë norma të cilat janë të gjitha të njëjta domethënë për gjithë njerëzit. Atëherë nuk e kemi ne atë drejtën që unë ta kuptoj këtë normë kështu, apo unë ta kuptoj këtë dispozit kështu, dhe ashtu siç them unë, ashtu do të vërteta. Të kesh mendim ndryshe në fe nuk është e qortuar, është vlerë madje. Është vlerë, patjetër se është vlerë, domethënë gjithmonë flasim suazat asaj e cila konsiderohet fe. Domethënë, parasysh se feja jon fal Zotit xhaleshanu është fe universale, është fe madhështore, është fe e cila i përshtatet çdo kohë, i përshtatet çdo gjenerate, i përshtatet çdo komuniteti. Dhe
çësia jonë e kuptimit ndaj fesë, domethënë që unë e kuptoj fen në bazë normave, në bazë standardeve dhe në bazë të premisave të fesë, ajo nuk ka gjë të keqe. Mirë, po në momentin kur ti me egon tënd dën që të kundërshtosh direkt, atëherë kjo domethënë është e çortuar ashtu siç i hasim një numër të madh. Rrezikohet besimi i personit që pason egon apo rrezikohet feja? Feja absolut nuk rrezikohet, bojar, nga se sado që ne mundohem me adhurimet tona, ose mundohem me tejkalimet tona, ose me neglizhencën tonë, ne as nuk do t'i sjellim mirë fesë, as nuk do t'i sjellim keq mirë, po ata që rrezikohem, domethënë permanent jemi ne që domethënë që të devijojmë, për arsye se citatet tekstualisht përmenden, domethënë nga sa njeriu i cili e ndjek egon e tij, domethënë ndjek ashtu siç e përmend Zoti dhe siç e përmend Muhamedi alayhis salam, domethënë fundi është lajthitja, është devijimi, domethënë është lakimi nga ajo e cila është standard e vendosur nga Allahu i plotfuqishëm. Po, dhe pse mendoni që njerëzit ndonjëherë e pasojnë mendjen e tyre dhe jo ajo çfarë kërkohet realisht në praktikën fetare? Pse vjen deri tek një gjendje e tillë? Po mund të themi pse janë disa arsye. Arsyeja e parë mund të them se është si pasojë e ignorancës së njerëzve që kanë ndaj fesë. Shkak tjetër ose pse tjetër mund të jetë që njerëzit kanjëherë dojnë që të veçohen nga të tjerë, dojnë që të shfaqin norma tjera ose të shfaqin modele tjera ose modalitete tjera që të paraqiten pak më ndryshe, domethënë edhe kjo është një kompleks që njerëzit zakonisht e kanë, edhe mundohen kanë njerëz që ta shfaqin nëpërmjet fesë, nëpërmjet praktikimit të fesë. Arsye tjera ka mundësi që dikush të manipulohet ose me qëllime të mira ose me qëllime të këqija, që të bëhet prej e ndonjë interpretimi të caktuar. Sot është shumë problem për arsye se njerëzit kanë mundësi me pas qasje nëpërmjet rrjeteve sociale, komentime të ndryshme të ajeteve të Kuranit apo të haditheve të Muhamedit alayhis salam, apo ndonjë verdikt që ka jap ndonjë hoxh i caktuar, qoftë edhe në kohën e hershme, qoftë edhe tash. Andaj njerëzit e kapin pak më ngushtë, domethënë nuk e zgjenojnë domethënë atë kuptimin e shpjegimit të fesë, edhe kufizohen vetëm me disa, për shembull, kushtimisht thonë me disa ajete ose me disa citate fetare, dhe aty ngulin këmbë dhe mendojnë se vetëm ajo është ashtu siç e kërkon Zoti xhallahu. Dhe përmendet mund të jenë ignorant përballë fesë apo jo? Patjetër. Mund të jenë të ngritur intelektualisht në fusha të ndryshme, por te çështja e fesë mund të jenë ignorant, apo? Padyshim ka mundësi njëri, domethënë që të shkelçejë në shumë asfera të jetës, mirë po ka mundësi që në një porë të fesë bëhet edhe me një për shembull, na bojara dim se feja jonë shoqëror Zotit është shumë e gjerë. Domethënë kemi aspektin ekonomik të fesë, kemi aspektin domethënë edukatës, së mirësjelljes, kemi aspektin juridik, e gjitha këto, edhe një hoxh ka mundësi që e njeh një lëndë të fesë shumë më mirë dhe është ekspert në atë çështje, përderisa disa lëndë të tjera ose disa pjesë tjera të fesë, domethënë nuk ka shumë informata. Andaj pikërisht në momentin kur njeriu domethënë si pasojë mos informatave drejtim janë të kujdesshëm normalisht. E njohin rrezikun. Po, shoqër Zotit, mirë po rreziku është domethënë tek pasuesit e xhallarëve, tek xhamati, tek njerëzit, tek popullata në përgjithësi. Po, dhe kompetent për të folur për fen kush është? A mund të jetë gjithë secili? Normal se nuk është gjithë secili, se nëse është gjithë secili, atëherë domethënë feja jonë do të bastardohej, atëherë feja jonë do të dëformohej, dhe Zoti xhaleshanu këtë megjithëse është e garantuar si fe. Është e garantuar, mirë, po megjithatë Zoti xhaleshanu i ka lënë disa mekanizma që në bazë të atyre mekanizmave Zoti xhaleshanu e ruan fenë e tij. Për shembull, ndër ata janë dietarët adekuat, domethënë që janë të dëshmuar me dijen e tyre, me praktikimin e drejtë të fesë, me verdiktet e tyre fetare. Këtu nën kupton edhe institucionet e ndryshme fetare që janë gjithandej domethënë në botën islame, domethënë kur e japin një verdikt fetar ose kur japin një fetva ose kur japin një qendrim, ka shi disa lëvizjeve, ka shi disa ngjarjeve të cilat ndodhin, normal se atë fetva ose atë qendrim fetar domethënë e japin pasi që i kanë shtrirë gjitha njohuritë e tyre, gjithë kapacitetin e tyre dhe në fund domethënë e japin një, edhe atëherë njerëzit janë të obliguar që ta ndjekin domethënë atë qendrim të dietarëve. Dhe është i trajtuar në detaje çdo aspekt fetar? Nga dietarët, nga institucionet, siç thoni ju?
Dietarët e kanë për detyrë. Është çdo praktikë fetare për besimtarin nëse do ta praktikojë fen në përpikri? Fal Zoti xhaleshanu, ashtu siç kemi citate nga feja se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se Zoti xhaleshanu gjithmonë do të bëj që të ketë dietar të cilët e ripërtrin, domethënë besimin, e ripërtrin fen, edhe në një fjalë janë kushtimisht nëse mund ta themi janë ata revolucionarët që do ta gjallërojnë fen. Andaj asnjë vend dhe asnjë kohë, asnjë moment domethënë nuk ka qenë i zbrazët domethënë fjala dietarëve, qëndrimi i dietarëve që i kanë sqaruar domethënë të gjitha gjërat. Mbesin njerëzit që të kenë besim më të shtuar karshi domethënë karshi institucionit të hoxhës, karshi institucionit të gjithë atyre domethënë institucioneve të cilat janë më të vërtetë kanë një besueshmëri domethënë tek popujt, tek gjeneratat, edhe që të pasohen dhe të ndiqen udhëzimet dhe porositë e tyre. Dhe derisa gjithçka është e qartë, pse vjen apo kur vjen në shprehje egoja tek njeriu për të bërë një praktikë fetare? Ashtu siç e theka më herët Bojar, ne për shembull këtë në jetën tonë i hasim, domethënë njerëzit kemi njerëz të natyrave të ndryshme. Kemi njerëz të atill që janë të prirë, domethënë që të veçohen nga të tjerët. Me pretekstin kinse që unë jam ai i cili e kam kuptuar më drejt dhe më mirë dhe kështu duhet të jetë, domethënë kështu duhet të jetë ai kuptimi i përgjithshëm dhe sikurse mundohen që ta imponojnë një gjë të tillë. Dhe duke i paraqitur të tjerë se të gjithë domethënë janë në lajthitje, janë në gabim dhe nuk e kanë mirë dhe nuk e kanë drejt. Andaj është një kompleks. Kjo është një stad i lartë i inkuadrimit të egos në fe, apo jo? Ky stad pastaj imponohet edhe të tjerëve pastaj ka pasoja dhe fillon me kalimin e kohës të bëhet një dukuri edhe aty pastaj domethënë vjen dete mënyra kur njerëzit pastaj është rrezik që të lajthiten dhe që të devijojnë. Kur njeriu ndodhet për një fakti fetar, përballë një fakti fetar për ta praktikuar, por personalisht nuk i përshtatet, pastaj këtu fillon inkuadrimi i dëshirës së tij për ta praktikuar ndryshe. Po, edukimi jon fetar na thret që ne të mos bëjmë ibadete të caktuara, adhurime të caktuara, nëse paraprakisht ne nuk e kemi ndonjë argument fetar. Për shembull, Zoti xhaleshanu thotë falem në la ilaha illallah, dije se nuk ka të adhuruar me merit përveç Zotit xhaleshanu. Andaj Zoti xhaleshanu na thirr neve të gjithëve se para se që ta bëjmë një hap, patjetër ne duhet të jemi të matur, ta dimë se ky hap që ne e bëjmë, a është i bazuar në argumenta fetare, a ka bazë, a ka vepruar dikush kët, a ka thirrur Zoti, a ka praktikuar Muhamedi alayhis salam, nëse është një gjë e vërtetuar, atëherë ne themi se duhet ta bëjmë kët. Jo ta marrim një herë, ta bëjmë veprimin e pastaj të kërkojmë a ka ndonjë mbështetje fetare, a ka ndonjë argument i cili e mbështet pikërisht domethënë qëndrimin dhe atë pozicionin që un jam pozicionuar domethënë të bazohemi në fe. Po, dhe a ka mundësi hoq të ndodh edhe ky fakt që njeriu të pasoj egon e tij në fe dhe të jetë në të vërtetën? Unë siç e theka më herët, domethënë egoja në esencë nuk është gjë e keqe, për arsye se është natyrshmëria e njerëzit. Mirpo, në momentin kur egoja e tij shkon në drejtim me atë e cila është fetare, me atë e cila është e thirrur nga Allahu dhe nga feja jon, atëherë automatikisht kjo nuk është ego. Atëherë kjo nuk mund të konsiderohet sikurse ego. Mirpo është një dozë e shtuar, një vullnet i mirë, një anë pozitive që njeriu ka dëshirë domethënë që të jetë sa më praktikues i atyre domethënë atyre bindjeve dhe atyre ritualeve dhe atyre normave të cilat ai praktikon në jetën e tij. Andaj kjo absolut nuk konsiderohet sikurse ego, për arsye se Muhamedi alayhis salam edhe në këtë rast e ka lavdruar. Për shembull, kemi një hadith në të cilin thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, nuk ka besuar asnjëri për jush derisa egoja e tij të mos përputhet me atë që un kam thirrur. Domethënë, nëse egoja e tij është në përputhje dhe shkon në mënyrë paralele me udhëzimet e fesë tonë, atëherë kjo nuk quhet ego, mirë po quhet një përkushtim i sinqert ndaj Zotit dhe ndaj fesën përgjithësisht. Dhe cilat janë defektet tjera apo defektet kryesore që manifeston egoja apo dëshira për ta praktikuar fen sipas egos së njeriu?
Defektet është rreziku për individin, për arsye se një individ, domethënë në bazë të kësaj vije është rrezik që të lejthitet të devijoj. Pastaj rreziku është për shoqërinë, për komunitetin, për familjen e atij personit, për njerëzit që rrinë rreth tij. Saqë është rrezik, domethënë fillon dhe të bëhet dukuri, e pastaj domethënë të merr forma tjera, edhe pastaj ka pasoja tjera, domethënë fillon kur njeriu e kap një farë lloj vetkënaqësie. Për këtë arsye ka thënë Muhamedi alayhis salam, tri gjëra janë të cilat domethënë e shkatrojnë njeriu. Ndër ato ka përmend egoja e cila pasohet në mënyrë të vazhdueshme, dhe është i'jabul mar'i, i'jabu nafsi, domethënë kur njeriu aq shumë i pëlqen vetja e tij, domethënë filloj dhe i pëlqej vetja e tij, në një fjalë i pëlqejn veprat e tij, i pëlqejn qëndrimet e tij dhe filloj në atë kuptimin që ta shoh vetëm vetveten e tij. Kurse të tjerë të gjithë janë, domethënë, dhe kjo pastaj është rrezik që të bëhet dukuri. Dhe këtu pastaj fillojnë ato problemet shoqërore, fillojnë domethënë që të selektohen disa njerëz, t'ju flet disave e disat janë ashkaloj, me disa i konsideron më afër kurse ata të tjerë i konsideron shumë më të larguar e kështu me radhë. Përderisa mësimet si duhet tjetë realisht kjo çështje që po e përmendni. Si duhet ta shohë njeriu veten përballë veprave të tija e kështu me radhë. Falë Zotit Xhaleshanu, biografia Muhamedit alayhis salam, domethënë jeta jonë, përmendoj jeta e muslimanëve është e strëmbushur me shembuj, me ngjarje shumë interesante ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është munduar gjatë gjithë kohës së tij, gjatë gjithë misionit e tij që të edukojë njerëzit, domethënë në këtë aspekt. Është ai fenomeni për shembull kur disa nga shokët e Muhamedit alayhis salam e kanë ndje vetveten e tyre se kanë vullnet dhe kanë mundësi që të bëjnë ibadet shumë më shumë se sa e kanë pa ato ibadetet e zakonshme. Dhe për shembull është një moment shumë interesant, ka qenë një sahabi që ka pas Handhala emrin, edhe një ditë sikurse e sheh veten që është bërë hipokrit. Për arsye se e sheh një rrezik që ka ndodhur tek ai, për arsye se gjendja e tij kur kanë qëndruar me Muhamedit alayhis salam ka qenë krejtë ndryshe, kurse kur vjen në shtëpi dhe fillon, domethënë, që të notojnë në dallgat e jetës, e sheh sikurse ju ka zbehur imani i tij, domethënë ka rënë niveli i tij i adhurimit, i përkushtimit, i dashurisë ndaj Zotit Xhaleshanu, dhe saqë e ka shqetësuar domethënë kjo punë, ndesa shkon e sheh një ditë Abu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu dhe i thotë jam bërë hipokrit. Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu i thotë kujdes Handhala, ai i vetëdijshëm se çka i duke thënë. Dhe ja tregon domethënë atë breng që ka pas ose atë ndjenjë që ka pas. Pastaj Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu pasi që dëgjoi Handhalën, fillon dhe mendon, thotë pasha Zotit, thotë edhe unë e përjetoj një gjë të tillë, derisa shkojnë te Muhamedi alayhis salam, kurse Muhamedi alayhis salam e çetson edhe Abu Bekrin, edhe Handhalën, duke thënë sa'atan fesa. Çast pas çastit, moment pas momentit, është e pamundur që njeriu domethënë të jetë gjithmonë në atë nivelin më të lartë. Për shembull, tash ne jemi në Ramazan. Na dim se para Ramazanit nuk jemi një që jemi tash në Ramazan. Është shumë e vërtetë se njeriu duhet ta shfrytëzoj, duhet të shfrytëzoj ditët, duhet të shfrytëzoj momentet, duhet të shfrytëzoj çastet. Mirë po i shfrytëzon në atë mënyrën më të mirë, në atë kuptimin më të mirë që unë të akumulohem me atë energjinë më të mirë, që të mbushem me iman, që të mbushem me dituri, që të mbushem ta forcoj karakterin tim dhe të kam me një fjalë ta plotësoj vetveten time. Atëherë, me lejen e Zotit Xhaleshanu, këtë energji që unë e kam akumuluar, këtë energji që unë e kam marrë, atëherë duhet ta shfrytëzoj në mënyrën më të mirë. Po. Dhe ajo që ishte e rëndësishme gjithashtu në këtë që përmendët ju ishte çështja e shqetësimit, që a jam në rregull, a jam duke praktikuar mirë fen. Kjo e bën njeriu që të ndjehet më komod pasi që po shqetësohet për këtë gjendje. Në momentin kur njeriu shqetësohet, ne i themi se është një plus, domethënë është diçka pozitive, është diçka e mirë, se njeriu në momentin kur shqetësohet për fen, elhamdulillah ekziston ajo brenga e mirë, se njeriu domethënë përpiqet që të jetë musliman i mirë, që të jetë besimtar i mirë, që të jetë në atë pedestalin më të mirë.
Mirë po, njëherë nuk duhet edhe shumë ta ngarkoj veten për gjëra të cilat për shembull Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë Zoti xhaleshanuhu ka heshtur për disa çështje, për disa gjëra. Jo se i ka harruar Zoti xhaleshanuhu. Mirë po thjesht Zoti xhaleshanuhu nuk do të na ngarkojnë neve me disa gjëra të cilat janë përtej mundësisë dhe përtej kapacitetit. Po, dhe a ka raste kur njeriu në emër të dëshirës së tij që e pat si të arsyeshme për të praktikuar fen më mirë, më saktë e më shumë, të tejkaloj pastaj kufirin e të kërkuarës për të praktikuar fen. Po, pikërisht është edhe ai fenomeni që ka ndodhur në kohën e Muhamedit alayhis salam, është saqë ka filluar më fenomen kur disa besimtarë interesohen për me ditë për adhurimin e Muhamedit alayhis salam, për kushtimin e tij, saqë shkojnë dhe e marrin një hap shumë interesant. Po. Edhe shkojnë edhe i pyesin gratë e Muhamedit alayhis salam. Kjo na jep një përshtypje shumë interesante, se ata e kanë pa se si sillet Muhamedi alayhis salam për shkak në rrugë ose në xhami ose në raport me njerëzit. Mirë po, kanë dashur ta dinë se si është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij. Domethënë, si e ka atë anën, atë brendsinë e Resulullahit alayhis salam. Kanë qenë të interesuar ta dinë si janë raportet për shembull gjatë ditës, gjatë natës, si janë raportet me namaz, si janë raportet me xhem e kështu me radhë, saqë i kanë marrë disa informata për Muhamedin alayhis salam, janë njoftuar mjaftueshëm, pastaj kanë vendosur. Njëri prej tyre thotë unë më nuk do të flej me gruan time asnjëherë. Tjetri thotë unë më nuk do të ha ditën asnjëherë, mirë po gjithmonë do të haxhoj. Kurse tjetri ka thonë unë vazhdimisht do të falem natën. Po. Edhe këta patyshim se kanë pas qëllimin e mirë, kanë pas qëllimin e pastër, edhe kanë filluar këta njerëz që të bën dukurinë në qytetin e Muhamedit alayhis salam. Mirë po, pastaj Muhamedi alayhis salam këtu ka ndërhy. Ka ndërhy dhe thot si është puna e disa njerëzve. Kam dëgjuar se disa njerëz janë duke janë zotuar se do ta bëjnë këtë, do ta bëjnë këtë. Dhe pastaj thot Muhamedi alayhis salam, pasha Zotin, thot unë jam më i devotshëm, unë jam më i dijshëm. Thot mirë po megjithatë, unë edhe flej natën, edhe falem natën. Edhe flej natën, mirë po kam edhe kontakt me bashkëshortet e mia. Thot edhe agjeroj gjatë ditës, mirë po edhe ushqem, domethënë edhe e prishi agjerimin. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kjo është rruga ime, domethënë kjo është mesatarja, kjo është ajo rruga e cila kërkohet nga ne të gjithë, që ta marrim një farë lloj baraspeshe. Edhe që ta kemi një lloj mesatare. Dhe në fund thot, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Ai i cili largohet, ai i cili në këtë aspekt, domethënë mundohet që të largohet nga ajo e cila është mesatare, nga ajo e cila është e përgjithshme, nga ajo e cila është me standarde, atëherë le ta di se ka devijuar domethënë nga rruga e ime. Pra, pasimi i egos e ka këtë rrezik për besimtarin. Pra, ky është rreziku i pasimit të egos. Duke menduar se unë do të bëj diçka edhe më shumë, do të shtoj diçka edhe më shumë, do ta bëj edhe këtë dhe këtë, atëherë kjo domethënë është ai rreziku. Po, Hoxh, a flet Kurani për këtë problematikë? Aq shumë janë ajetet e Kuranit që flasin për pasimin e egos, saqë janë të shumta. Zoti xhaleshanuhu flet për arsye se kjo pastaj ka mundësi që egoja e njerëzit të shndrohet edhe në një farlloj si taguti ta themi, për arsye se Zoti xhaleshanuhu thot, nëse ata nuk të dëgjojnë ty, nëse ata nuk të ndjekin ty, nëse ata nuk do të pasojnë ty, ata do të adhurojnë epshin e tyre, do të adhurojnë egon e tyre, ata do të adhurojnë atë vetkënaqësinë e tyre. Edhe kjo është ai rreziku shumë i madh. Do të thonë kur njeriu e sheh se egoja e tij është ajo e cila duhet të adhurohet. Dhe kjo është ai rreziku më i madh. Thot për shembull Zoti xhaleshanu në Kur'an, afara'aita alladhi, thot a ke vrejtur atë i cili është duke ndjekur egon e tij. Thot pasi që ati ju ka bërë e qartë, edhe megjithatë ai vazhdon duke ndjekur egon e tij, thot ai ka lehthitur nga rruga drejt, ai ka devijuar. Pastaj Zoti xhaleshanu fillon dhe e sqaron edhe më shumë. Thot khatama ala sam'ihi wa basari. Thot Zoti xhaleshanu ja kam shelur, do të thonë të pamërit e tij, të dëgjuarit e tij dhe ja kam shelur edhe zemrën e tij. Do të thonë këtu ai ka filluar dhe ka marrë kuptimin tamam ka devijuar. Dhe egon e tij zotruna e ka shndruar si një diçka e cila adhurohet. Pastaj e kemi
ku Zoti xhaleshanu i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thotë jo pasha Zotin, betohet Allahu në vetveten e tij, duke thënë Muhamedit alaihi wasallam, nuk kanë besuar përdesa ata nuk të pasojnë ty. Domethënë përdesa ata nuk e ndjekin këtë konceptin hyjnor, konceptin që ne e kemi vendosur. Domethënë Allah ka vendosur dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka praktikuar. Nuk kanë besuar. Domethënë Zoti xhaleshanu nga këta njerëz që e anashkalojnë udhëzimin dhe ndjekin egon e tyre, ndjekin domethënë atë vetveten e tyre, atëherë Zoti xhaleshanu ndaj këtyre njerëzve, domethënë e ka hekur me plot kuptimin e fjalës, e ka hekur epitetin dhe më nuk quhen si musliman, nuk quhen si besimtar. Dhe këtu është rreziku shumë i madh. Po. Dhe hoxh, ata që pasojnë gabimisht idetë e tyre, janë të rrezikshëm vetëm për veten e tyre apo edhe nëse vazhdojnë të bëjnë thirrje në mendimet e tyre? Jo, rreziku do të kishte qenë shumë mirë nëse kufizohet vetëm tek ata. Mirë, po një njeri i cili e ndjek ekun e tij, atëherë ai padyshim se ai duhet ta shfaqë vetveten e tij dhe atë do ta plasoj pastaj tek njerëzit që ai e shet që do të ketë ndikim. Dhe fal Zotit xhaleshanu, shokët e Muhamedit alayhis salam kanë qenë shumë të kujdesshëm. Dhe ashtu siç e kanë përmendur dietarët, çdo dukuri e cila negative është shfaqur në kohën e sahabeve, në kohën e shokëve të Muhamedit alayhis salam, dhe ata kanë qëndruar në mënyrën më besnike, në mënyrën më të drejtë, karshi gjitha atyre formave të devimit të cilat kanë ndodhur. Për shembull, e hasim edhe në kohën e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, edhe në kohën e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, për shembull ata që thjesht nuk kanë dashur që t'i japin zakatin Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, thjesht dhe këto është kon një farlloj ego, një farlloj pasimi i vetvetes së tyre, pasimi i epshit të tyre, domethënë s'kan dashur me jap zakatin Abu Bekrit, duke u arsyetuar se pasi që ka vdekur Muhamedi alayhis salam, sikur se tashmë nuk është valide çështja e zakatit. Edhe Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu ju ka qëndruar domethënë shumë i qartë dhe ka thënë pasha Zotin, është betuar se do t'i luftoj të gjithë ata që nuk ma japin mua, pra atë pjesën e pasurisë së tyre, ashtu siç ja kanë japur Resulullahit alayhis salam, ashtu do hasim edhe në kohën e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, në disa raste, për shembull një taj rasti i atij Sabighas, domethënë që ka dashur në një farë mënyrë që të jap një komentim kritë ndryshe ndaj asaj e cila ka qenë domethënë e vendosur, ndaj asaj e cila ka qenë standarde në kuptimin e sahabeve, dhe njihet domethënë qëndrimi i Omerit radhiyallahu ta'ala anhu dhe kështu të më radh. Edhe për shembull edhe tek djali i Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, te Abdullah ibn Omer, kur e kanë pyetur për shembull rreth kaderit, rreth caktimit, rreth besimit në caktimin e Zotit xhaleshanu, kur janë shfaqur disa metoda të keq interpretimit, domethënë të besimit të drejtë dhe të pastër, atëherë edhe Abdullah ibn Omer ka qenë shumë i qartë duke i sqaruar domethënë parimet e fesë e kështu me radhë. Andaj them se shoqëri Zotit xhaleshanu gjithmonë, domethënë, edhe kjo është njëra ndër ato mekanizma se si është ruajtur feja jonë. Domethënë është ruajtur nëpërmjet fillimisht themi se Zoti xhaleshanu është ai i cili ka marrë përsipër që ta ruaj fen dhe të mos lakohet, që të mos deformohet dhe të mos devijojë. Mirë, po pastaj kanë qenë shkaktar edhe sahabët edhe shokët e Muhamedit alayhis salam që kanë shpjeguar domethënë në mënyrën më të mirë dhe i kanë qëndruar karshi gjitha atyre tentativave të cilat kanë qenë domethënë që të deformohet feja dhe i kanë qëndruar domethënë karshi duke i sqaruar gjitha mënyrat e devijuara të cilat kanë pas mundësi të ta deformojnë domethënë fen tonë. Po, dhe hoqë bazuar në kohët e fundit, zhvillimin e teknologjisë e kështu me radhë, është e mundur qasja në shumë informacione dhe sa është e rëndësishme që t'jemi syhapur përballë asaj që mund na servohet në emër të fesë që eventualisht mund të jetë e pasaktë. Na nuk e mohojmë se jetojmë në një kohë e cila është e strëmbushme me sfida, me probleme, me telashe, domethënë edhe kjo që ne ballafaqohemi, domethënë qoftë edhe si imam në për xhami, edhe në për terren, edhe shohim dhe hasim shpesh domethënë se njerëzit për shembull i anashkalojnë domethënë hoxhallarët ose imamet e cilët janë që i kanë aty, domethënë që falen mas tyre për shembull dhe i njohin mirë dhe ju njohin për shembull
kapacitetin e tyre, ju njohin dijen e tyre, ju njohin, në një fjalë i njohin mirë dhe ja anashkalojnë këta dhe kërkojnë që të marrin informata, domethënë nëpërmjet internetit, për shembull, nëpërmjet disa individëve ose disa çarqeve, të cilat ka mundësi ai me qenë shumë më i devotshëm, ka mundësi me qenë shumë më i dijshëm, ka mundësi me qenë shumë më i saktë. Mirë po, mënyra se si lidhesh me të është mënyrë shumë e gabuar. Pasi se ti në esencë nuk e njeh. Mu për këtë arsye, edhe në kohët e hershme, domethënë ky është parim dhe them fuqishëm se kështu do është ruajtur feja jon. Për ata është një e përsi në fen tonë se ne kemi senedin që njihet domethënë në gjuhën e hadithit, domethënë është ai vargu i transmetuesve, vargu i transmetuesve të hadithit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në momentin kur janë shfaqur format e devijuara të kuptimit të fesë, domethënë dietarët e mëhershëm kanë qenë shumë të kujdesshëm dhe i kanë pyetur njerëzit, nga kush ju e merrni këtë dije? Nga kush ju e merrni këtë dije? Domethënë, njëu duhet ta di burimin e informacionit. Ka mundësi ty të pëlqen një komentim, ka mundësi që ty të pëlqen një shtjellim që e bën një filon personi, mirë, por në momentin kur nuk e njeh se kush është ai dhe kam shifet mas ti, atëherë kjo domethënë është rrezik. Dhe ne fatkeqësisht domethënë për çdo ditë domethënë ballafaqohemi me këtë problem. Mirë po, unë jam shumë optimist dhe shpresoj se edhe populli jon edhe xhamati jon vazhdojnë që të kenë besim ndaj hoxhallarëve, ndaj njerëzve të dijes dhe fal Zotit xhaleshanuhu nuk janë të shfaqura dukuri shumë të rrezikshme në shoqërinë tonë. Kjo është një plus shumë i madh, edhe pse gjithmonë është trumpetuar në këtë se ka pas domethënë mundësi të devijimit dhe të deformimit të thirrjes islame sa mirë, por megjithatë hoxhallarët i kanë qëndruar besnik kësaj dhe gjithmonë kanë sqaruar dhe janë qenë shumë konces, domethënë janë qenë shumë të kujdesshëm në sqarimin e kësaj çështje. Sigurisht. Dhe hoqë kështu arritëm në fund të emisionit. Faleminderit shumë që jeshit me ne sot. Faleminderit për juve, lutim Zotin xhaleshanu që të jemi të ruajtur dhe të jemi vërtet ata muslimanët të cilët do ta ndjekim atë rrugën e drejtë, atë rrugën e Zotit dhe rrugën e Muhamedit alayhis salam. Faleminderit shumë edhe një herë të dashur miq. Kjo ishte e tëra sa i përket emisionit të sotëm. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.